Shimin e gjyqë, është kjo ora me cilën në takojmë i gjithmonë, me ndërmjetësën tonë, zojnë Eni Çobani, mirë se na erdhët në shtëpinë tuaj. Kënaqësi, mirë se ju gjeta, juve që jeni gjithmonë këtu, kështu që kënaqësi. Po diskutonim pak për festat, festat, po, i festave. Muaj festave, 5 dhjetor, kështu që hym në atmosferë, hym në shumë shpejt, në fakt ky vit ka ikur pak me një shpejtësi, po, me një shpejtësi të madhe, por me gjitha të mbritëm, mbritëm në dhjetor edhe... Nga atmosfera ndihet. Ndihet, ndihet, ku do, kam filluar dhe zbukurimet, po, që ditrisht një qik më shpejt, por ne më duke dhe kemi javën e arshme, zbukurimet, apo jo? Zbukurimet tona javën që vjen, po. Ndërko, ne qeshim, por njërzit kanë hale, mundohemi që t'ja uzbusim, dhe për më tepër, kur një vajz siel nënën në shiemin e gjyqë. Është pikërish Suela, e cila sot vjen nga Korça, nga Maliqi, dhe ka siel nënën e vetë, zonjën Tatjana, në shiemin e gjyqë. Përse, zonja Eni? Edhe njërë përshëndetje Ardit, përshëndesim të gjithë shqiptarë që po na ndjekin këto momente, me qënë si Ardit i e thaj që të dy pjesëmarrëse sot janë nga Korça, nga Maliqi në fakt, por me qënë se janë dy vënde shumë afër me njëra tjetërën dhe unë ju them korçare, atëre përshëndesim të gjithë qytetarët e Maliqit dhe të Korçës, njëkohësisht përshëndes edhe Suelën edhe zonjën Tatjana. Nuk është një seans e thjesht, është një seans që brënda ka shumë emocion, unë sigurisht kam folur gjatë me Suelën, për aq kohë sa Suela ka pasur, sepse Suela vjen nga Gjermania, dhe unë gjej rastin të përshëndesim të gjithë shqiptarët në Gjermani. I kemi përshëndetur në fakt shpesh në këto kohë, sepse kanë ardhur shumë shqiptarë nga Gjermania në këto seansa ndërmjetësimi, atër edhe njerë përshëndetit të gjithë shqiptarëve në Gjermani, një muaj sa më të gëzuar, të i presim festat pa tjetër ashtu të lumtur me shumë dashuri dhe mirësi me njëri tjetrin, dhe pse jo, të jetë një muaj që të shënojë ndoshta një kthesë në jetën e gjithë se cilit. Suela. Përshëndetje, zonja Eni. Kënaqësi që jemi bashk, pavarësisht problematikës, unë të falenderoj shumë, sepse kemi hapur zemrën të dyja si dy vajza, ti ke një dhimbje shumë të madhe në fakt, dhe për posë kësaj dhimbje, të desh të vish edhe sot në seansën ndërmjetësimit. Me gjitha të, dhimbjen më të madhe ka zonja Tatjana, që sot jeton pa bashortin e saj, pas humbjes së ti, dhe unë gjej rastin që ngushloj dhe njëherë zonja Tatjana për humbje në bashortit tuaj dhe familjarët tuaj, ngushlime nga zemra ime. Po, Suela, fjala është për ty. Ju përshëndes edhe njëherë të gjithve, bashkë qytetarët e mi, për mua është dhimbje e dyfisht të tani që po sjell në nëntime, nuk është as pak e lehtë, por halli më ka sjell këtu. Si s'ke turpe që më sjell mua këtu? Mama, ti e di shumë mirë dhe nuk më vjen fare turp që të kam sjell ty këtu. Të më sjellësh mua aty për një copë pasuri këtu? Po, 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 për një copë pasuri, sepse ti ke kaq shumë kohë që ato pak lekë që mua babai më ndjer, mi kalonte në llogarinë bankare, ti ke kaq muaj që mi ke ndërprer. Mua më duhej sot ndërhyrja e zonjës Eni që ty të të sillja këtu, sepse ke aq shumë muaj që nuk më hap telefonin. Sa stan zonja Eni më fal as edhe një komunikime në nëntime. Mua personat që kësha me qira, mua mja larguar nga dyqanet me qëtë. Mama, ti e di shumë mirë, mund të gjesh qira gjinë të tjerë, dhe unë nuk e kuptoj, mua ti më ke prerë parat, dhe unë me ato para mbyllja një vrim nga ato, të cilat jeta e përdit shme ka, mua më hyni në... Kam kredi për të paguar, zonja Eni, shumë e vështirë. Pase pse unë kredi të ndë do paguaj, mos i merje me pse i merje kredi. Moj, po më takonin mua ato lekë, nuk përse... Po mi jep ti. Atëra, objekti për cilin flasim, Suela, se unë e kuptoj që ti ke shumë emocion. Po. Në fakt, objekti ku ndodhet dhe për qëfar pasurije flasim? Për ta bërë qik më të qartë dhe për një objekt dykatësh, cilin ndodhet në qytetin e Maliqit, është ndërtuar nga babai nëna ime, po ne natë të kokim i qënë të vejgjol. Qarë do t'ja ere? Ajo objekt është dyqan ka t'i parë, i ndarë në dy pjesë dhe babai më ndjerë kure ndërtoj këtë dyqan, e bëri pikërisht me të dyrë dhe thoshte, kjo derë është e vajzës, kjo derë është e djalit, do më thënë, babajnë gjithmonë, ishte dëshira, po në fakt që kalën gjë me letra, apo jo? Jo, jo, nuk më kalën me letra, nuk arriti fatisht, nuk arriti dërse se mundja ishte e pashërushme dhe ndodhi qdo gjë kaq shpejt. Me shumë shpejtësi, po. Në fakt, kur ka humbur jetën bashorti, lutem? Bashorti ka një vite e nga tre muaj që ka humbur jetën. Pra, një vite e tre muaj dhe juve që nga i moment... Po, kësa kësi si vjeren që më s'jelë mua këtu njerë, më vjen turp nga njerëzit që nga shikojnë. Përse të vim ne për një ndërtes dykache është, se është në një palatë që të vi kjo të më s'jelë mua këtu. Po, moj mama, kërki ndërtes dykache është, po, është ajo që më takon, mua më takon ajo. Më takon ajo. A, zjes të takon, më takon, është pjesa që mua më la babaj dhe unë atë ka. Unë atë shpi do t'ja le djallë. Ka kalën me gojë, ka kalën me gojë.
nuk më kalon që kur është ndërtuar moj zonja e nuk më kalon tani. Gjithmonë thoshte, kjo është pjesa jote, kjo është pjesa e vajta, ai kishte ndar. Me lafe ma kalon Sariti, nuk arriti dot ai që bënte dokumenta, nuk arriti dot. Unë atë shtëpi përderisa jetoj me djalin, do t'jale djalit. Nuk të fut vendrin unë në pjesë aty. Po Liria moj djali, djali ka pjesën e vet. Ti e ke djalin me pjesën time. Ti ke shtëpinë atje në burri, atje ke. Jo, moj mama se kanë pjesën e babait, unë kam pjesën time atje, se kanë fare ke burri. Unë pjesë për shtëpis nuk të jap. Se shtëpinë e kam me djalin e me nuset. Pjesa që më takon, unë do e marr dhe prandaj ty të kam sjell këtu. Unë nuk ta jap. Unë jam munduar kaq shumë kohë ta zgjidhnim në mënyrë të paqshtë, por shikoj që veprimet e tua mua më lën shumë për të dyshuar dhe të ndjer. Po vetëm ndajun pasurinë në moshën 62 vjeçë me çuptën 8 në pasurinë në emrin e fëmijëve. Unë dash pasurinë kam dhën pushtetin. Do të thonë unë s'kam gjasje në dorë pasurinë. Po më jep pjesën time, moj, atë që më takon, pjesën time. Moj zonja, në kjo shtëpi është ndërtuar sikur unë banoja atje. Është normal që un kam pjesë atje. Këtë dua të kuptoj. Ju më that një fin. Po, ne kemi punuar të dy nga dy punë që në 97. Kam vetëm një pyetje. Djalin e ke të martuar? Djalin e kam të martuar dhe unë nusja më shërben. Tashi si do fut vendrin unë në pjesë? Po ti nuse ke ambër se mos ndenja unë të të shërbeja. Vendrin. Kjo jeton në Gjermani. Ti njësoj, unë mendoj që dhe nusën dhe vendrin ti ke po aq të largët. Sa që është njëri, është edhe tjetër. Po nuk, se është njëloj si djali edhe vendri, ta shi të fut vendri në në pjesë. Atere do të bëj një pytje, nuk është njësoj si djali si vajza? Vendri? Jo. E djali po se është vendrin, kur të vjen ke vajza, shi më vendrin, nuk se kuptoj. Vajza është e ikur nga shtëpia. Po, pa tjetër. E ka shpina t'jen e buri, po në qofë se do kisha një shpi 4 kache, do të osha që këtë shpi djali shoj vazis të djali. Po 2 kache, ne moj, të mjaftoj t'i ndash. Ta që unë kam djallin aty, të fut dhe vendri në pjesë, të zhenë të zhjenë të dy. Se do zhjenë? Jo, kjo mund të ablerë dhe kjo mund të ashesë. A i takon vajzës sa i... Kjo po e shiti, të fut njeri për pote mua aty në shpi. Më falj pak, a i takon vajzës sa i takon dhe djallin? I takon mund t'ja ablerë leku më vonë. Ta shi për ta shi jo. Që ta t'ja fut djallit në shpi, nuk ja fut. Nuk ja fut unë vajzën në shpi djallit. Që t'ja fut unë vajzën në shpi? Në parim, një prinda i ka fëmijët njësoj në parim, një prindi, ka të dy fëmijët njësoj së djallin së vajzën. I ka të dy, po kesh në Gjermani, kjo unë nuk mendoj që të vi, kjo vetëm sa të najmë bajtë blokuar dheve. Moj mama, unë do kthehem në Shqipëri dhe ti e di kësë shumë që kjo ka qënë dhe dëshira e babajt. Dhe unë, sot, kam 20 vjet që emigroj. Do kthehesh ti ka Gjermania. Unë u lodha shpirtërisht se jetuar i jashtë. Unë duat të kthehem në vëndin tim. Dhe ti e di shumë mirë që unë do kthehem dhe do hapa aktivitet atje. Ti e shumë e djallëzuar. Unë jam e djallëzuar. Shumë, shumë i mirë dhe shumë. Ska djallëzia, kurse ti e shumë e djallëzuar. Po, më vjen keq që i dëgjoj të gjitha këto prej teje. Mos i futaj burrit. Më vjen keq sepse un kam kohë që të shoh që ti me vllajin tim jemi në bërë të dy palë. Mos i futaj burrit. Do të them se kjo që kam këtu në dorë nuk është kot. Kam gjetur këtë dokument që mua më vë dyshime që ti më bën diçka kundër meje me vllajin tim. Dokument ke gjetur? Ky dokument, ja shife mirë çfarë është ky dokument. Shife. Shife. Mos më ka treguar, pas ka mbajtur pak. Po kjo është kontratë përdorimi me qka nusja dyqani. Po, kontratë përdorimi, është këtë pjesë a i dhe pjesë time, ja je të kujtë për përdorimi, kam të mua. Se që qëtë e promësit është timbrin tim dhe të burit, dhe nuse si kërkonin të atimet kontratë... Atere, zonjën Tatjana, pra juve, jeshtë jetoni, apo edhe zotria, do më të ndjali, ka një aktivitet atje? Nusja ka një aktivitet. Nusja e djali. Nusja po sakrifikon, por ime mua, vjen rria ty, ta shumë si ta e... Kani, nuk më duket në një sakrificë, që jeni një zonjë... Djali punon tira, do më të nusja rria ty me mua. Jo, sakrificë nuk më duket se ju jeni shumë ere, nuk është se keni nevoj për shërbim. Si do lëshoj pasurin që ta shi këtë moshë? Jo, dakort jam, po duat them që nusja nuk është se bënë një sakrificë, ajo ka një... Aktivitet rektar. Po, tani i ke bërë një kontrat përdorimi, në fakt të them drejtën mua nuk ma ka dhënë. Po, zonja e njësë, në lasë të gjatë, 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 në lasë të gjatë. Asa ja kërkuam të atime se shërgjata e pronsisë është në emri tim dhe të bukë. Moj mama, pjesën time i jep ti pa më përdu mua. Pra pas ka të drejtë, Suela, që ajo e ka një dyqan. Po, dyqanin tjetër, pse mos të mbaj? Suela, po, e të marë, kemi një pjesë atë brapa në të samarë. Jo, më qështë e të marë, unë ato që sidoni ju i. Po që e mbrapa, për para nusja, mbrapa vajza? Për para nusja, se njera është e lidur me oborin e shpis, njera është e në qendër, që do shesha jo. Më jep atë që ketë lidur me oborin e shpis, më jep atë që ketë lidur. Mama, më jep atë që ketë lidur me oborin e shpis. Në shpikatën e dytë nuk e në gjitë, shpinë në datë të samarë. Po pse, sepse dyshon t
vetin tim. Pjesën e vllajit, ajo nuk ma lëshon mua. I them, o mi jep njërën, o mi jep tjetër. Po i them pra. Njërën thot, unë e përdor, tjetërën e ka bosh, nuk ma jep, sepse thot, këtë dyqan ka yrje, ka lidhje nga yrja e shtëpisë. Do më thënë, ajo mendon që dhe shtëpin t'ja lërë djalit. Mendoni ju, po nuk e ka bërë. Mendoj po, nuk e ka bërë. Po shumë shpejt për këto gjëra, e nuk 62 vjet jam. Tani, po kësaj se vjen turpme. Jo, nuk është fare turp. Unë isha me mëzuri Covid-i, isha 21 ditë spital. Kjo tash më sjell këtu mua. Si si vjen rendi që më sjell? Kush të shërbeu moj mama? Kush të shërbeu? Se thua anusja, anusja, kush të erdhi? Unë mora avioni dhe do erdha atje të ndenja. Po patjetër, patjetër. Po po mirë, dhe ju keni vajzë. Për pasurisë të kam asnjë. Ajo të kanon po ti nuk e ke vajzë atë. Po jo ti le pasurinë, nuk tash. Po nuk fut. Po çfarë ti lësh? Ardit nuk fut dendrin unë në pjesë me djalin. Moj mama, dendri është babai i stavit të tua, ç'kjo dendri dendri. Ajo nuk bëhet. Dendri është babai i stavit të tua, siç ka nusën ke dhe dendri, nuk arrita kuptoj. Ja çupës, nuk po të kërkoj fjalë zëndrit, po të kërkoj fjalë. Tani kjo pjesa mbrapa, të lutem. Është ajo fotografia që më ke dhënë apo jo? Po, po, fotografia. Po, tani ajo pjesa mbrapa, më fal që e them. Domethënë, po ajo dyqan është ai apo dyqanun e kisha parukeri dhe parukeria miku se atje ka igrasi. Po, po, ju keni dy dyqane në rrugë kryesore. Ka igrasi muri, ka bie muri, evi të vrit bën të. Jo, jo, ato dy dyqan që keni në kryesore. Po pra, meqense bie muri dhe bie suvaja, po jap gocës. Po pra gocës, ajo s'ka vlerë tregtare zoti Ardit, ajo është e fshehur nga rruga. Ti ja jep gocës ato, ajo ato që nuk i duan, i marrun. Po patjetër. Atë keni për të hedhur në plera, japin suaj lëstë gojën. Jo. Para i përdor djalin mbrapa s'ka çartabeja, ja to vetëm me qiraj. Po çartabeja atë, të vetëm ti investoj. Ati çdo gjë që investon shkatërohet. Po thonja ai. Ai është dyqan nuk mund ta përdorosh. Nuk të hyn klientë se bie rigrasi atje. Unë nuk bëj rinovim atje sepse ai rigrasi është e vështirë. Është e vështirë. Po ti ke probleme me ai. Çfarë ka qenë përpara? Kush? Çfarë ke pasur atë? Ajo ishte shumë në cep ajo. Ton ishte 120 metra katrorë i gjithë dhe unë e kam ndarë në 4 pjesë. Po. Dhe ata e kësha lëshuar parukeri, njërën e përdor nusja, edhe pjesa tjetër është... Po, tani, ajo që përdor nusja, me këtë që i ke lënë vajzës, ka ndryshim të madhë. Po, shumë ndryshim të madhë, pra, më që ta the, të nuse se ke në rrugë kryesore... Nusja e se doroj Shqipëri, ajo, i ka të ardhurat... Moj, unë do këthejmë, i kam... Pse me në rrugë gjenatë, javim të në shtëpisë? Tani, jo, nuk po i përbalon do tjetën dhe Gjermania nuk është ka që fush me lule sa i mendoni ju. E po si këtu seshtë që... Po hajde provoje... Tani nuk e din, vajza juaj thot nga babaj deri dje, në kohën që a ishte gjallë, merja një qira. Dhe unë duat të kuptoj, ky zotri, ja jep të qiran me lejen tuaj, apo e jep të fshera? A i ishte shumë i shtem pas kësaja, a i po ti ishte, ja ki të shpinë, se e dishte shumë këte. Zonja e një, unë me baban kam pasur një lidhje shumë të ngushtë shpirtërore. Ka qenë shumë, a i ka dashur të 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 mjetë. Pas vajzës, vajzës ka bërë gjithmonë. Dhe baba e minë djerë, gjithmonë thoshte që mua vajza do më mbaj derën hapur. Dhe unë gjithmonë e dhja që një di do këthesha në këtë shtëpi. Pra e ke pasur bindje. Po patjetër, nga ai e kërkon te punë. Zonja e një jeta ka surprizë, ai e kërkon se nuk arrita do dhe e kam pe që t'ia marr kunatës. Zilia e saj që t'ia marr nuses të vllajt. Nuk e kam fare Zili dhe ti e di shumë mirë që un doja të kthesha sa baba ishte gjallë, që ai të ishte krenar për mua, që un po kthesha dhe po vazhdoja aktivitetin e tij. Ai nuk arriti ta shifte këtë, nuk arriti. Dhe më vjen keq zonja e një. Prandaj dua që sot të kthehem edhe ta vi në vend amanetin e vet. Të marr pjesën që më takon dhe ta bi krenar. I vazhdoj gjyqet që kam unë. Do vesh ti vazhdosh gjyqet. Çka ka gjyqe moj mama? Çfar gjyqe ke ti? Kam gjyqin e tij. Çfar gjyqe? Ke pjesa që më ka lënë babai mua pas kamas problem. Tani si, më fal, zonja Tatiana, un po dëgjoj me shumë respekt edhe në respekt të dhimbjes tuaj, që keni një dashuri të veçantë për djalin çdo nën. Pa tjetër që ka, jam e bindur që ke po të njëtë ndashuri dhe për vajzën, nuk diskutohet. Djali zvinte kur të kërkoj pasuri dhe mua djali nuk më ka zënë goj asë njërë pasuri. Pasuri do kërkoj e kur tia pas ke lënë, se kuptohet ajo që ja ke lënë djali. Lafën e parë këte ka kjo. Po pëse do të ta zërë djali në goj pasurin, a je ka të sigur që doja ja për shati, mua po në zirë jashtë. Jo, a i është shumë tipi ndrojtur ti majur. Po, po, ndrojtur se ka të sigur da se qarja do i lej mamaja. Ke unë vjen ti dhe thua mere atë. Në qoshe që ke. E ke ke shpinë e burrit e mbaj. Po, e kam shpinë e burri unë. Ke shpinë e burrit e mbaj. Pa tjetër. Ta një shpinë e burri në Gjermani, apo ka këtu në Shqipëri? E ka këtu në i fshat të Korçës. Po se ka burim, se ka vjera, ka kunata i. Kam pra s'keni shpi. Po jo më zonjaj një s'kemi shpi. Pra të vetë në pasuri që ti ke ke këtë të babajt. Po këtë të babajt, pra, kam burri nuk ke pasuri. Rrugve. Jo, jo, nga bashorti, keni pasuri? Jo, jo, absolutisht. Atëre, të lutem. Po ti ishte këtu dhe ti ishte me qira, mund të bëj një Tatiana, dhe një, në këtë cepin, në këtë cepin se nuk e di tash, un jam vajzë vet. Në fakt, me të drejtën dhe këtë dashurinë e madhe që shpreh Suela për babain, meqense që të dyja babain nuk e kemi sot në jetë, më ndjek dhe mamaja ime, un për fat nuk kam
as vila, kemi një apartament shumë modest në qytetin e Tiranës dhe sigurisht jeton në Naime. Dhe po ju dëgjoja juve sot, tani, në këtë moment, dhe mendoja, si mundet që nëna të thotë cepin ke ti, ndërsa këto të tjera do t'ja jap djalit. Po cepin ke, po tash ne u si djalin, unë me djalin. Moj mama, unë jam vajza e shtëpisë, ç'është kjo pas ka cepin? Cili, nuk mund ta mendoj që ju ta keni lënë për vajzën tuaj. Sa është një cep i cili dhe nuk duket, edhe është shumë anash, dhe se është për tregti, do me dhe na është, nuk e di, dyqan, pa tjetë që mund tjetë po. To kemi rukresore që kemi... Po pra, pa të litra, ato të ambjerë, janë djali. Rukën rukresore ju kemi dy dyqane. Njerin e ketë pa hapur. E po njerë e kam gaubur i shpisë. E kam gaubur i shpisë. Ja ma shetë kjo mua, pas e më fut njeri... Po pëse mund të shetë, pëse djali, s'ka mund si të të shetë, se unë po ja dashra kjo dhe mund të shetë. Zonja Eni, unë nuk mendoj që ta shes, unë mendoj që të kthejmë atje, dhe unë mendoj që ta apë aktivitetin tim atje. Unë mendoj që ta rinovoj, po këtë dyqan që më le kjo po më le gjithë problematika, unë nuk mund të bëj do të asgjë atje, absolutisht asgjë nuk mund të bëj. Unë duhet të there me njerëzit atje, duhet, qëfar të të them, unë nuk investoj do të, sepse ajo e di shumë mirë që te ka i dyqan ajo ka investuar shumë të të dha parash, dhe sot a i dyqan është në gjëndje skandaloze. Nuk mund të hy njeri, nuk mund të hy klient atje, se mbytë era e lagështis. Dhe faktikisht, Tatjana s'ka bërgjë. Jo. E ke lënë ashtu? Jo, s'ka bërgjë. Sepse është e vajzës, apo jo? Jo, s'ka bërgjë, thashtë e te ndërtime. Jo. Jo, unë në dyqanin... Edhe pse është e vajzës? Nga kjo pjesa që është dyqani, bashkia bëri trotuar dhe shtrovi oborin para palatit, se këtë dyqani bje përbal një palati. Po. Një zotëri që është aty në palat, mua prej shumë vitesh më ka varur barang e kurat në murin e shumë. Mama, vete ke lejuar atë zotërinë. Vete ke lejuar se këtë problem... Jo, jo, zonja Eni, se këtu ka konflikt. Më falë, ti atë zotërinë nuk të erdi sot. Ke shumë kohë që ti po i duron atë zotërinë. E durova se një dit, e mendova që E mendova se bashkia një ditot ishte dhe bashkia beri punime aty dhe zotris nuk ja oqi. Pra ti prite që kur të bësh rruga, ere do të heqin atë. Në gjithë qytetin e Maliqit, kur bësh e investim, kioska të ishin. Kurse këtu ndodhje kundër, ta muaj nuk ma oqi kioskën nga... Po që bët juve? Qarë bëra? Po që kioskë moj, ajo është një kasolle për drunë, që ditë në kioskë të shtë. Ajo që bje shiu në lartë, bje lamarit e mua bje mu. Jo, ja me bindur që juve ju si e shqisime. Po ju që farë keni bërë për këtë dhe të situar i vartë. Pjesën e ke atje, pjesën e ke me lagështirë, jam dhe në përgjyqje, hajde vazhdo gjyqjet, tani më falë, qa pjesë e ke lënë vajzës ti, se unë se kuptoj. Ja, këtë më talën, këtë më talën, këtë më talën, këtë më talën. A i ka kanalizimet e ujt poshtë, a i më ka zëtë kanalizimet e ujt. Po jam shumë dakord, po qa ke bërë me këtë zotrin? Këtë të s'po kuptojnë. Këtë të zotrin e bërë, këtë të s'po Me ata folu gjitho të gjurë në unë. A, se gjitho të gjurë. Pra na i më le mua, ta gjej unë gjurë me atë zotrinë. Dhe ta shi kam bërdua ankesa bashkis, i më test të bashkis, dhe më datë në enti brankes, më datë në 14, personi vete e fut në legalizim. Po shumë mirë ta bërë, ku i ka futur me ku? E fut i legalizim. Ku i ka futur ku? Legalizim. Unë i ka bërë... Po mama, po më falë, jo, do më zgjosh, se a i zotria, unë nuk e kuptoj se ka futur legalizim. Se a i nuk ka gjë atje, qëfar ka i atje? Truka atje. A i ka montuar që atin e lamarinës ke murio, ti tani më thua e ka futur legalizim, do më thënë, le që ma le mua pjesën më të keqe, ti po më bëm bashkëpronar edhe, po ma nëzirë bashkëpronar, kemi të njëjtin mur me zotrinë, se sfarit u kuftoj zonja e njësë. Ajo, gjykata do ta isa jo është një kasoll e gjyshë. E më mirë, do ta i gjykata, A i mund të mbaj qëfar të doj, se është e drejt e tia të fusi në vëndin që ndërton të fusi qar doj. Në qovë se kjo është një barang, nuk ka ndërtim muri, nuk ka themele, Moj zonja, a i bën mur, fshëurazi, më falë. Po pikërish pra, tani, zonja Tatjana, të lutem, ky zotria jeton bashkë me juve? Ky zotria është në palatë. E pra, është bashkë me ju, ati e ngjitur? Ngjitur, a ishtë në palatë, unë e kam shpiti patë e poshtë palatë. Pra do të që është komshiu juaj pre vitesh, apo jo? është komshiu juaj pre vitesh? Pre vitesh. Atere, që në momentin që vuri lamarinën e parë, zonjë, pse e latë ju? Se ta shli, ka të trejtë të vajzë. Po ja, dojmë një pse e latë, në lërën e konflikte, zonjë. Unë nuk e kësha, s'kisha certifikat pronsie, se unë e kam futur për shpinë. Edhe juve me legalizime keni shpinë, pra. Dhe kam legalizuar shpinë në 2013. Dhe kur unë nuk kësha certifikat pronsie, unë s'kisha si ta në kosha, pra. Po nga 2013, zonjë e në 2021-in. Ka fitur, zonja e një, ka fitur gjumë, ka fitur mi dafina, nuk e kusha ka bërë kjo. Me gojë dhe e valla, kur të bëjmë punime, ne do të eqim. Po, së do dhe që edhe personi,
bën shkurtime të garazheve dhe mua më dëmtovi kolonën e shtëpisë, më saldovi derën në ekrat e kolonës të shtëpisë dhe i kam tëra me foto. Më dakord. Ja dhe ndërtimet ku u shkatruan që u benë. Po. Tani, dakord, të gjitha këto shkatrime, të gjitha këto probleme, në pjesën e vajzës i ke këto të gjitha? Po, në pjesën e vajzës i ka, vajza do i marë, atë pjesën e gjithë problemet, pjesën e jo. Po tani, më falë, këtë pjesën ja ke ndarë veti, apo? Ate do t'i leun, kësaj se ka të me zonja e njësa, atë nuk duan ata, jo është pa vlerë, pra ndaj ma len mua atë pjesë, se nuk e duan, plus që kam probleme me zotrin, tani të brethu unë me zotrin të zirem. Shdo të thot kjo. Duke që në dhe një pjesë e pa preferuar, e ka lënë edhe pasdore, dhe zotria ka ardhur e ka ndërtuar. Po, do më dalë për pako bashkëpronar mua, se ka edhu për legalizim. Që do mara i murin tim, më ladhe bashkëpronar atje. Kam një pytje për ty, nëse atë pjesën mbrapa ku shfutur zotria do ishte e djalit, do të kështë lënë? Po si jale e djalit, mama jaj. Djalit si jale, unë se djalit jeshtë për mua. Jo, po pse do fusë djalin konflikta, ja ku e ka vajzën. Kone publicitetit nuk jale njeri u, publicitet. Jemi këthyre në shqimin e gjyqë, jam e zojnë eni dhe një konflikt sot. Pasur i vajzash, pra. Ndërko po të shikoja, sepse kur përmënde atë shtëpin tënde dhe po të gjoje gjithë shka që po ndodhte, mos po mendoj edhe ti një qoshe në shpin tënde që të gjojo të kajo shpia. Të kajo shpia, të dalit dhe me një qoshe të vogë të thoshe. Jo, jeton në naime, i kemi e regulluar ato gjëra, këshu që nuk kemi tila probleme. Ndërko pytja ime është, në një moment që nuk kam. Flasim për një ndërtesë të madhe, flasim për një ndërtesë shumë të bukur në qytetin e Maliqit, që zonja pa tjetër që e ka ndërtuar me një kontribut të sajnë dhe të bashortit në respekt pa tjetër të punës të tyre. Me dokumentat regullta. Me dokumentat regullta është me certifikat pronsie, ka dy dyqane shumë të bukra në rrugën kryesore, por ka dhe një dyqan në cep, ardit që duhet zgjatësh për ta parë, dhe mua më habit pse këtë dyqan pikërisht vajzës. Në fakt, çfarë ndodh ligjërisht? Ligjërisht, Suela e di shumë mirë edhe këtë ndoshta do t'ja lija Suelës si ta thoshte në fund, por me qëse po ma kërkon, Suela jo vetëm ka pjesën e saj si bashkëpronare, që në fillim të bërjes legalizimit banesës. Po aqë sa i dhe vlaj. Po aqë dhe se vlaj. Dy fëmijemi unë, motre vlaj. Sa nëna dhe babaj. Por sot ka dhe pjesën e babajt. Pse? Sepse babaj i alë të tre shkrimtarve. A. Babaj ka ikur nga jeta. E qartë, e qartë. Aji nuk ka lënë as testament, as durim. Bukur, dhe pjesa e babaj janë të barabartë, po, që të tre. Ndërko, ka edhe pjesën e saj. Saj, vlaj të vetën, zonja të vetën, dhe këta janë që të tre, për sëri bashkëpronar të asaj ndërtese. Them fare apur, që pjesën time doja le djalit. E ke vendosur, Tatjana? Po, e kam vendosur. Po, pse? E vendose sot, apo e ke vendosur dhe më parë? Se më djalin dori, unë a i do më përgjigjet. Po, shumë mirë, mama, ma të rinjë. A, po ti takoj, jo më jo se më takon dhe unë atë po të kërkoj, të bësh për pjestimin dhe të japësh pjesën që mua më takon. Suela tha që kur ti ishe me Covid, erdi nga Gjermania dhe të ndekë të pjede të përgjishme. Po, si sot i ardit? Po, për detyrime, po, normal, e kam për detyrë. Ka për detyrë, ju, nuk e keni për detyrë që ti lini dhe Suela është diçka? Se më ardi më shërbevis, do t'i letë tër pasurin, unë asaj që. Me gjitha të, Suela. Kur dra? Po ti ishe vajza beqare? A, dori me vajzën, po pa tjetë, po duhet lepurin unë dalë që të ishme mua ti. Pasaj do me ndosha. Po në vetë nuk i duan vajzat beqara, po jo, do kryojnë familje. Si që ka kryuar Tatjana, do kryonë të dhe Suela. Si që ka kryuar edhe nusja e djalit. Pra, jemi tre zonja, nusja, vajza dhe nëna, që normalisht jemi të treja gra dhe kanë kryuar nga i familje. Ani nëna që anon, pak më shumë të djali. Duhet i lëmë me shkrim, zonja e mi, duhet i lëmë me shkrim, që të mos nodhin tila gjërë. Edhe pse zonja i kuan vetën të re. Se u qëtita me zonjë që thoshte që kam lënë 4.000 euro, ju kujtojt, kur thoshte zonja që... Shpresën, po. Me zonjë shpresa që kur të vdes, dhe unë i thoshe, po si ka mundësi që po e mendonë vdekjen. Ja pra rasti, po. Dhe me kë më jep një stilo laps, do filloj të shkruaj disa gjera, për i shaka. Vazhdoj. Suela, urdra. Flasim për pjesën të cilën zonja, sa po e përmëndi që e ka me probleme. Po. Pra, ka një ndërtim. Po. Aji nuk është ndërtim në fakt. Aji nuk është ndërtim, aji është jesh një flatë lamarin e një derë. Aty është një lamarin, midis një garajdi dhe shtëpis tuaj. Po. Pra, kjo është tamam në mes. Tani, këtë gjë e ka ndërtuar sot,
Apo sa vite ka? Ka goxha vite. Ka goxha vite. Goxha ko, kur nuk me ndurton të muret javari aji ato. Edhe me kërkesa që i keni për bashkis. Nuk e kam ishur dot, kur mirë të i grasi të i tash. Ka një zyra urbanistikës. Dhe i tash njërë. Në Maliq, që nuk është në një qyteti madhë, është qyteti vogër. Po të gjithë njemi ati o zonja e njëri me njëri tjetëri. Gjithë njemi njëri me tjetëri. Ka një zyra urbanistikës ka një inxinjer, urbanist, i cili e di fare mirë, që ka një distancë nga një ndërtim në tjetërin. Dhe kjo për syrin tim të lirë, ka që një distancë. Po qëfar ndërtim, ajo është një eni ka tje. Mua në basë si bëm gjyqin e para i më bëri murë të brendshëm, unë nuk e gjej do të. Ka një ajo i murë të brendshëm mund të bëj sa të doj, po nuk ta bëjnë gjithë me ju. Murin e shpistime, se unë telefonova në 129, se i pashqim me derë mbyllur, pas gjyqit parë po bëshim punime, dhe telefonova në 129, më vjen polici dhe im, unë kryrë atje kam zënë kokën me dorë, qartë shikonja, në kraun tjetër kishë bërë murë. Në kraun e garajshdit, po? Dhe, murin e shpistime... Kjo garajshdi nuk është i zonjës, duhet a dim. Ishte në kraun e shpistime... Pra, është garajsh një tjetër. Dhe murin e shpistime, themeli duke ditur që vjen pak incier nga muri, a i ma kish rafshuar dhe kish mbuluar me suva që mos duke themeli shpistime, murin tjetër që ka berë, ta shi, që ka berë a i duke që nuk ish muri vërtet, se pa themeli ka berë. Kur yra, unë duke të suvaja që është ere suvas të kraut tim, më ka për shlak që myri, a baj makinë e qarë i kishetur që e kishë bërë suvam të zezë, që të dukë shepre shumë vitesh, dhe sikur të ishte muriti. Ato dalojnë shumë let nga një inxinjer që është i fushës me një herë, po të meri një ekspert, nuk diskutojë. Tani, unë duat të di, kërkesat e vazhdushme që ju keni bërë, por, ndërtimi juaj është shumë i hershëm, apo jo? Sa vite ka? Që në 97-ën e këtë një në 2002-shin. Pra, si është mundur në gjithë këto vite, ju nuk e një arritur do të që këti njeri ju t'i thoni stop, pra lëviz nga kjo vënd, sepse normalisht nuk mund të rish këtu. Nuk mund t'i thoshim do se dhe janë qik tipa që nuk binden. Si janë tipa ata nga që t'kuptojnë e t'binden, janë tipa që nuk binden. Ata vetëm për jo që i shteti, se unë nuk ish një do të. Edhe kure ka beri... Tani, juve nuk ish një do të. Po su e lasi mund t'i e që zonë. Po tani, duhet të shkoj unë, o zonja e duhet të shkoj unë, duhet të shkoj unë të zire me justin strorën. Duhet të shkoj unë të zire me justin strorën. Tani, a në vazës të sikleti? Pa tjetër. Pra, djalin e kënë zirë të tuar. Ato dyqanin tjetër thua e ka me obori nuk ja lë vajzës. Jo, jo, atër ka djali. Atere, këtë të cepit, leta marri dëndri me vajzën, s'ka problem. Pa tjetër, shkoj unë të vritem e atër. Shkoj unë të vritem e atër. Atë foton për të treguar se ku ndodhët këtë dyqani, sepse Maliqi e di, por Shqipëria nuk e di. Ma të rego të lutem, ma sil mua këtu që ta shojnë, për qëfar dyqani bëhet fjalë, që do me dhe nuk e di si mund t'ja lësh vajzës t'ja të. Ani, mua ma të regove me njerë për para, po, tani... Ja, ku është kolona e dëmtuar... A të lëre kolonën për më të rego dyqanin, tani, dyqanin. Dyqanin që thua do t'ja lësh vajzës. Po ja, të që është ngjitur me kasollën. Ne pra, ja, kjo është pikërisht. Kjo është një foto që të regon, shumë qartë, vila e zonjës është muri rozë, dhe ndërtimi i derës të zotris që ka zërë... Po punime janë bërë në majë, zonja e në palë. Midis garajshdit dhe banesës e zonjës. Është dera blu. Tani, unë nuk e kuptoj dot. A i është midis kolonës time dhe kolonës përpshis. Nëse bashkia e ka parë këtë, kryetari i bashkisë dhe zyra për kace, e kanë parë këtë ndërtim, që kësë është ndërtim në fakt, dhe e kanë lënë, unë nuk e kuptoj dot se si mundet në mes të Maliqit të ketë mundësi që një ndërtimi tjil të qëndroj në këmë. Këtu tani e kemi më qartë akoma se e kemi nga sipër. Pra të lutem, kamera në qovë sa rinë dot, sepse fotot janë një qik të vogla, pra kjo është pjesa sipër, pra që duket qartë që ndërtimi këtu është tjesht një lamarin. Tjesht një lamarin. Qa tje lamarin, dera lamarin, edhe dera normalisht. Tani, brënda pretendon zonja, në momentin kur i pas ka hapur edhe një padi në gjukatën në rrethi gjysor Korç, dhe që po vazhdojnë gjyqi atje, zotria ka njësur dhe ka bërë edhe një mur, njitur me murin e zonjës. Po mur ka bërë dhe përbalë banesës tona i zonja e një. Që është njitur komplet me murit. Tani, unë i kuptoj Tatjana të gjitha këto. Dhe, kur kam bajtur, a dit që bajtur me polisin 129 të shko murit duke të ri, kur kam bajtur me bashkin e këshën luer me boj, me baltë. Po, të kuptova. Për të umbur, po kap dalon të ajo. Murin e ka bërë përbalë në ishaj, se ka pasur mur garajin e komshiu të aji, dhe për të nëzjerë...
Të gjitha këto foto i ke parë, besoj Suela, po i kam parë, zonjajni, unë nuk di se ç'bëraj brenda asaj mbyllderën dhe punime. Shkoni dot sot apo jo? Unë nuk i afrojm dot murit ti. Mamaja ime më thot, merr këtë dyqan, unë nuk i afrojm dot o zonjajni, as kolonës nuk i afrojm dot, se më del zotria edhe më krijon probleme. Eni, më krijon probleme. Ka unë në një ditë në Tiranë nga data apo bën para një 10 ditësh dhe ndi e shikoj një shpinë me kamera, ky si bri murre tashi, po lëviste çatinë dhe i biri hipi, punovi 2 ditë me trapan, se unë kam lënjerës, kisha lënjerës në shpi. Punonte me trapan dhe hipi mbi çati urr, telefonoi policinë që këte nga Tirana, që vajti policia dhe i gjeti mbi çati. Tashi kërkon të lëvizte Llamarina, se Llamarina ishin në shpi, në murrit po, i murrit. Tashi ndoshta do të heq ti ver mbi murrin që berri. Ke 20 vjet. Që ndërtimi juaj është përfunduar. Dhe zotria ka bërë diçka pas jush, apo jo? Po. Atëre, me zotrin, a jeni ullur ndonjëherë? Rin në kështu. Edhe kur vite, edhe kur vite i krasi mua në mund. Po, po. I thosha, i vajta orë i fen. Dhe zotria në fakt të për çfarë e mban? I vajta. Çfarë fut atje? Fut këto zagarët aty, drut, drut. Nuk është se e ka si garaz. Drut, dhe zagarë, pra ka si tipo drut. Te arit ne mbusheshim tërpleshta, tërpleshta tash. Moj botë do të vjen muret, ti ke tu botë e ujit po shty të çajit në tubacion ti s'ke ku. S'kam jo. S'ke se si furnizon, ai po të doj. Të pret tu botë e ujit po të doj. Megjithatë, këtë gjë e përballoni dot juve Suela. O zonjajni. Mamaja, e ndishtin do t'juve. Po, pro tani, këshu i bje. Jo zonjajni, unë kam ardhur dhe nuk i ki këtu, pa bërë mamaja ime, për pjesimin e pasurisë që mua më takon. Do shkojmë në gjyq për këtë, të bëj për pjesim të pasurisë zonjajni dhe unë do i ndjek këto probleme, është normale. Atëre, nuk i dihet nëse edhe do të bjerë kjo pjesë ty në përpjesim. Po të shkojmë, po të shkojmë, sa të më bjerë. Po normal, nuk kam dëshirë që të marrë pjesën e babait, po tani, fare se çfarë do më lërë dhe mamaja. Jo, mamaja ta tha që nuk të lëgjë. Jo, dyqanin i qoshe më ka lërë atë punë. Ne këtu jemi për ndërmjetësim. Dhe pavarësisht fakti që ju jeni në përgjigje, dhe ky është një problem faktikisht që uroj që ta zgjidhni në gjykatën e rregullt. Kam shpresa në gjykatë, kam shumë shpresa. Dhe mua më duket me sy të lirë që është një ndërtim i cili po, nuk mund të qëndrojë midis dy ndërtimeve. Sa ju ka qenë një rrugë, të themi, ose një rrugicë midis ju të dyve, garazhit edhe shtëpisë tuaj, por megjithatë unë uroj shumë shpejt që bashkia dhe gjykata e rrethit Korç pra të marrin masat e veta. Mua më shqetëson fakti i kësaj pasurisë vajzës. Domethënë, ne vajzat në fakt, nuk pas kemi pjesë. Le të presë më vonë. Po qarë të presë më, kam 20 vjetë, që po kam ikur nga shpia. Kur do këthejmë unë atë shtëpi? Unë jam pronare o zonjajni, të presë. Qfar të presë? Të shkojnë në shpintime dhe t'je mikë. Kur unë jam vajzë e shtëpisa. Qfar të presë më, mama, më thua, qfar të presë? Në njërën se si ben ti, ti do mërzitesh me vlanë, do mërzitesh. Po ti po i frynzjarit që unë të mërzite me vlanë. Se në qofë se ti i ndanë gjërat, unë s'kam se mërzite me vlanë. A i shumë i qetë, a i shë njeri. Po i qetë është ai se i ka siguruar pjesën e ti, a i. Shumë i qetë. Është shumë i qetë se ka siguri. Jo, jo, ai ka pyetur kur mua që çfarë do mlesh. Po i di ai se flisni bashkë, po. Kjo e ka qikurin e madhe. Nëse kujdeset nusja për punë të djalit. Po pra, ne po them. Tani, në këtë pjesën që punon nusja, nuk ka ndonjë mundësi që raje për Suelën? Keni një dyqan që... Tash nusja s'ti marrë qira, nusja s'i kam lënë në përdorim. Po, në përdorim, po nxjerr një fitim. Po çfarë nxjerr mali ç'është atje çfarë? Moj zonjajni, mamaja ime unë ja tregova edhe një herë këtë dhe dua që ta shikoj edhe një herë se më duket se harovi tani. Po pra. Pjesën që mua babai më la, mamaja ime urdhro, lezohet me letra. Ja ka dhënë në përdorim nusës së vllajt. Unë nusën e vllajt nuk e nxjerr dot nga pjesa që mua më takonte. Po se e ka me kontratë zonja. Po e ka me kontratë. Ke pjesa e vllajt tim e ka nga obori i shtëpisë, normal që do t'i lërë dhe shtëpinë mamaja. Dhe tani ç'më thot mua futu ke cepi, thot dhe çaj barku me sensorën atje. Do ta zgjidh un atë problem. Po, do shohim sa ke zgjidhur. Një gjyq e bëm, por ne na u ndryshua gjyqtari, kishim një gjyqtar. Tani zonja Tatiana, të lutem. Punët e gjyqeve janë pak të gjata. Po them se kjo është një punë që... Po kur ta zgjidhësh ti, nuk e dim edhe çfarë probleme ka vajza në vazhdim. Tani ajo ka ardhur me një kërkesë të drejtë për drejtë. Kërkon qiran që babai derisa ishte gjallë ja jepte. Ju zonjë, pse na me të sjon të vogël jam. Nuk i jepni më asnjë dy lekësh nga ky aktivitet. A ka mundësi që Suela të shpresoj që nga dyqani të cilin e keni me një aktivitet, aq sa e keni, të marri dhe ajo një pjesë? Po do i rregullojmë gjërat, do i rregullojmë. Po kjo mos vinte këtu. Po ku të vija moj, ti ke mua që s'ma hap telefonin, mos vija këtu, thot. Ku të gjeja? Ti këtu, ke ardhur se të ftovi zonja Eni.
Se po të ishte për mua, jam e sigur që s'vjet ku ti për atë punë. Respekt të jeni të arda. Po mirë, për respekt të jeni, po ke vajtë për balë. Se duhet jeni kaqë të ftohta me njëra tjetër në Tatjana? Ja, që kërka filluar të seancës e shofë që ke një ftohtësi me vajzër. Që kërka filluar kërkom pasuri edhe nuk dua. Po, kërkoj pasuri unë, po se s'më takon mua unë, më ka lindur di kusht tjetër, s'më ke lindur ti. Si zgjidhet kjo zonja jeni? Kjo pasuri do ndajet në tresh. Duam apo s'duam ne, normalisht, pjesa e babaj do ndajet në tre pjesët, nën, djalë dhe vajzë. Në fakt, Suela donte një fund tjetër. Donte një nën që do thoshte që ulemi dhe ndajmë. Që edhe ti të ngelesh e kënaqur dhe ne. Por, Tatjana e shof shumë të vendosur dhe e quajti pushtet. Në qofë se e dëgjuat, në fillim, unë nuk mund të lëshoj pushtetin ka i shpet. Pra, ajo kupton që pasuria është pushtet. Sigurisht që shtëpia është një pushtet. Por në përmjeti pushteti e dashur Tatjan nuk mund të mbash varur fëmit. Pra fëmit në qofë se duan nënën, e duan. Pra me shtëpi, pa shtëpi, nëna është nën, baba është baba. Për fat ju keni edhe një pasuri, po kjo nuk do të thot që ju keni këtë pasuri dhe do mbajeni tani te djali dhe prap djali t'ja ke shkruar, shpresoj. Jo. Dhe deri sa të jem gjallë tua nuk e shkruaj. Tani kur juve tikni nga kjo jetë 100 vjeç. Pra, e mendoni që djali me vajzën do kenë probleme për ndarën e kësaj pasurie? Po, se do kenë probleme, më do shpresoj dhe do thotë që nëna ma ka lëkua. Djali që më shumë, është shumë logjikshëm, shumë logjikshëm dhe nuk besoj që të sillet keq me këtë. Po, pa ti, pra, është logjikshëm dhe nuk do kërkoj pasuri. Shumë logjikshëm. Nuk ma merë mëndja. Jo, ja leja i. A i shumë i logjikë. Po ha, ma lërë tani, me që ma le, a i ma lërë tani. Edhe unë të mos ma le, edhe unë s'kur ti kënga i kjo jetë pa befasisht, a i ja le, ja le. Them se zbesoj, nuk është aqë. I lë pjesën e vetë, apo i lë pjesën që i takon? Pjesën që i takon të të lërë. Kër unë kam pjesën time, do presë unë, po të më lërë vlajdit, qka, po mos më lërë? Unë se kuptoj, unë jam njësoj me vlajnë atje. Do e le pjesën që i takon e saj. Po pra që i takon. Për në qofë se i takon, do e le. Po, do e le vlajt, do vlajt, takon mua pjesa ime, apo jo? Nëse i takon, s'ke qartë i lësh. Atë që i takon, i takon. Do t'a bëjnë me marveshje. Do t'a bëjnë me marveshje. Po bëjnë, pra, prandaj t'kam s'jel. Suela, atërë, juve doni një marveshje me mëman tuaj. Për pjesën në cilën, do t'ju takoj. Do t'ju takoj më shumë se sa vetëm a i cepi. I vilës, që themi, mund t'i takoj dhe në dyqanin që zonja ka sot në aktivitet. Juve keni ndërmënd që t'i futeni në dyqan, apo do t'a lini aktivitetin të vazhdoj dhe ju t'merni një farqiraje? Zonja Eni, deri tani, unë ka marrë një farqiraje nga i aktivitet. Por, unë do doja që në një t'arfme t'afër të kthejen atje, të kthejen, të jetoj. Të jetosh. Dhe duaj që të vazhdoj aktivitetin atje. Po, unë nuk mund t'i investoj kur s'kam asgjë të sigurt. Sepse, unë në qofë se do këthejmë, do bëhem bashkë investuse me bashkëshortin tim. Si mund, kjo, mama jajme nuk e ka kuptuar se qëfar probleme për nësirë. Doni më në fundë dhe që ka dëshirë që të vi dhe të bëj një aktivitet pra, zhënë Tatjana. Ishtë të vijë, ajo e di pa unë se besoj që mund të vijë. Pra nuk e shpreson këtë pjesë, si do vi vajza e ndit. Të shpresoj. Nuk e shpreson. Do shamë duke s'kore bëm vetëm për të marë pjesë. Tatjana e ka shumë e vështirësi në fakt e shikoj edhe mënyrës të si komunikon me vajzën. Tatjana, ne nuk duam të të vëmë në vështirësi. Unë e kuptoj që ti vjen basin fatkesie shumë të madhe dhe të falenderoj për këtë, sepse një vit ka që bashorti ka humbur jetën, por pasuria është një gjë që normalisht fëmijët e duan kur kanë dhe familje, sepse është një ardhur plus. Por ma mërmëndja që Suela nuk do pjesën që ju jetoni sot. Po kjo, vlaj e prejte, kur të vi kjo, nuk i mbyll derën. Po si moj të vi, unë të më prez vlaj. Po pse moj të vi mik, kur jam zonjë shtëpia, unë nuk arita kuptoj këtë. Që shky mentalitet me ju këshu? Vlaj e prejte, po qanë prej vlaj, kur vi ke shpia ime? Kam përshpje që në shtëpit e shqiptarve kam filluar bashkëbisedimet. Bashkëshortin me bashkëshortin, që të sjarojnë disa gjëra. Gjëra, po. Dhe mendoj që është një problem që nuk e ka vetëm Tatjana me Suelën, e kanë shumë familje shqiptare sot. Mirë është ardhit në fakt të mendohet kjo gjë. Suela, e dashur, unë besoj që bashkë me Tatjanën, që është ka që mirë dhe ka që dashur, por që ka një dopsi për djalin, juve duhet ja mirë kuptoni këtë, po që dhe juve ju do pa fund. Besoj që do të arrim do të bëjmë një marveshje... E do, po. Do të bëjmë do të një marveshje për pak lëshim ndaj Suelës, për atë që i takon. Me që... Zonja Tatjana, për atë që i takon. Me që ngullë kemë bashkë, le të marë pjesën që i takoj, do i bejmë. Po, do të... Okej, shumë, jam i lumtur. Do të bësh. Do i bëjmë, po të vijë ajo të ndjekë gjyqet, jo. Le të marrë atë... Jo të shpenzoj unë të ashtë me gjyqet, ajo le të vijë të ndjekë gjyqet ajo. Shpreja. Që ka me ju se në strorën brapa shpreja. Shpreja, le të marrë atë që i takon. Dhe të vazhdoj dhe gjyqet për pjesën në cilën ju e keni... Po, ti vazhdoj ajo, le të vijë. Pra juve do lini komplet gjdo gjë,
Dhe ta vazhdoj Suela. Ta marr pjesë për të vit tash gjyqje, se këto pasuri duam, po shpenzime ti heq mamaja. Suela. Urdhra. Një fjalë morëm. Po. Deri në fund do ta vazhdojmë privatisht. Dhe unë besoj që në Gjermani do kthehesh me një marrveshje. Po. Unë prandaj erdha. Do flasësh me maman në vazhdim apo jo? Se Tatjana akoma e shoh mërzitur. Patjetër që do flasim. Patjetër nëse ajo preferon të më hap telefonin, se deri tani i ka të mbyllur numrat. Tatjana, presë nga ty një përgjigje. Po, do t'i bejmë, do i bejmë. Të zgjidhim njërë problemin që kemi, pasaj do fillojmë të bejmë. Po, të zgjidhim njërë problemin. Të zgjidhim njërë problemin të Llamarinës. Po, të eqim të Llamarinës. Se ne dhe pasaj marveshje. Suvaj, i të suva, bjerë suva, vjen dimri, bjerë shat, shiu, bjerë suvaja, vjen marsin e bejmë suva, ne këtë pun kemi. Gjertë na virë në i ditë shpia fare. Tem, atë kolonën, Saldovi atje do psovi ekrin, këte lagështire, unë nuk e diqë betë ma të shpintim. Dhe atere, këtë problem doni që ta heqi Suela. Dhe po e hoqi Suela, atere ju uleni për të bërë një marveshje. Ti bashkë me mua, të shpenzoj ajo, të ndjekim gjyqet bashkë. Suela, e kuptoj që marveshja ka disa hapa. Po. Nuk përfundon do të sot. Me gjitha të, neve një fjale morëm. Në atë të cilën juve jeni sot në gjykatë rrethi gjysor Korçë, besoj dhe shpresoj që gjykata i shikon gjërat në mënyrë të ftohtë dhe do shoh shumë qartë që si është situata sot Maliq dhe do marrim një zgjidhje. Nga ai moment Tatjana do mbaj fjalën që do bëj marrveshjen për ndarjen e pronës. Je dakord me këtë zgjidhje? Zonja Eni, unë kam ardhur nga Gjermania apo stafat për të marr pjesën që mua më takon. Për sa ju përket të tjerave, ne do shihemi në gjyq. Okej. Okay. Shihemi në shtëpinë tuaj. Falenderoj.